J'ai des idées immédiates. En faisant le tour de bord. Dios lo que pasa. No, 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 Akoma nuk mund ta themi këtë, jemi akoma në një proces diskutimesh dhe bashkëvizetimesh ndërmjet institucioneve përgjese për administrimin e procesit zgjedhor dhe kuvendit të Shqipërisë. Pati refuzime për propozimin tuaj që emigrantët diaspora të regjistrohet nëpërmjet një aplikacionit KQZ-s dhe vota të jetë pothuajse në mënyrë elektronike? Nuk pati asnjë qëndrim. Ata thjesht adresuan pyetje mbi propozimet tona, do të marrin kohën për ta vlerësuar propozimin ton. Dhe do të presim, do presim. Cili është shqetësimi i tyre zotëri bash? Shqetësimi kryesor mbi propozimet tuaja. Përgjithsisht pyetjet ishin të karakterit teknik dhe synonin një sqarim më të mirë të aspekteve teknike të procesit të regjistrimit votuesve nga jashtë dhe të mënyrës votimit. Kush është më afër nga propozimit tuaj, Partia Socialiste apo Opozita? Nuk pati asnjë deklarim dhe nuk mund të them, nuk mund të spekuloj se kush është qëndrimi i gjithsecilit prej palëve në lidhje me propozimet që ne bëjmë. Zoti Cilibashi, ky propozim, propozimi juaj çfarë paraqiton? Kishte dy komponent, komponenti i parë lidhej me procedurat e regjistrimit votuesve nga jashtë. Nëpërmjet një aplikacioni apo portali të posaçëm i cili administrohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe mbi komponentin e dytë kishte të bënte me mënyrën e votimit dhe dërgimit të fletës së votimit nëpërmjet edhe ky aspekt i procesit nëpërmjet këtij aplikacioni nëpërmjet këtij sistemi. Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Do të shohim më tepër.